Një autobus punëtorës është goditur nga masivi shkëmbor që është këputur nga mali në aksi rrugor Leshë-Ngjinë në vendin e quajtur Knall. Si pasojë këtij aksidenti, mbeten të plagosura dy vajza. Gurët rreshtitur nga mali goditën pjesën e pasme të autobusit që drejtohej nga shtetasi Palpaçi, i cili po transportonte punëtorët e një fabrike të përpunimit të peshkut. Drejtuesi i autobusit, i cili prej 20 vitesh punon si shofer, tregon momentin e ngjarjes duke pohuar se nuk ka hasur më parë një fenomen të tillë. Isha në rrugë tim, gjatë rrugës, në drejtim Shëngjinit, ku erdha duke Knallëve, më ka dhënë një goditje në fund të autobusit, një shpërthim. E thashë që ndodhi, isha me punëtorë, gra vajza që po qesha kjo fabrika e Posidonit. Edhe në lëvë autobusin, e po, kur shosh në fund të autobusit, një masiv shkëmbor, rastiv nga mali, mu dëmtum, të atë e shive të gjama të autobusit e gjama, pa fati, e madhë i zëtë, jera fundi të autobusit edhe. Lëvizja masivit shkëmbor ka ardhur si pasojë rreshtjeve të shiut të rëna gjatë natës në zonën e Lezhës. Fatmirësisht, masivi shkëmbor që ran mbi autobus nuk ka rënë nga maja e malit, duke mos patur shpejtësi të madhe, çka ka shmangur një tragjedi të përmasave më të mëdha.